Këshilli I lartë gjyqësor plotëson një trup gjykimi në gjykatën e apelit të Korçës, gjykatë e cila prej kohësh kishte mbetur vetëm me një gjyqtar duke sjellë kështu vështirësi në gjykimin e çështjeve penale por edhe atyre civile. Përpasoj, ka mbetur pa ushqyrtuar më shumë se 200 dosje civile si dhe shumë dosje të tjera penale. Trupa është krijuar me dy gjyqtar të komanduar nga ana e Këshillit të lartë gjyqësor, por për të pasur një ecuri normale pranë kësaj gjykate bëjmë me dije burime zyrtare se duhet të plotësohet edhe trupa tjetër. Gjykata e apelit Korçë, deri para vettingut, ka pasur 6 gjyqtar, 5 prej të cilëve përfshit 2 kryetarët e kësaj gjykate janë shkarkuar nga Komisioni Pavarur I Kualifikimit duke e vënë në vështirësi gjykatën. Me plotësimin e trupës, kanë filluar gjykimet e çështjeve penale që ishin në pritje si dhe masat e sigurisë. Për avokatin Esmeral Gjapa, krijimi një trupe nuk është zgjidhje pasi kjo gjykatë duhet të kishte 2 trupa gjyqësore. Avokati shkon më tej kur tha se është komandimi 2 gjyqtarëve nga gjykata e nivelit më të ulët, e cila është bërë shkelje nga Këshilli I lartë gjyqësor. Relativisht nuk është e mjaftueshme për t'i kthyer normalitetin gjykatës së apelit Korçë, nisur edhe nga fakti që gjykata e apelit Korçë ka qenë e përbërë nga 6 gjyqtarë. Pra 2 trupa gjykuese, ndërkohë që një trup e vetme gjykuese nuk mund të jetë e përshtatshme apo edhe e mjaftueshme për vazhdimin në mënyrën normale të gjykimeve dhe ajo çka është më e rëndësishme që gjithmonë e thon, që një gjykim I vonuar është një gjykim një drejtësi e munguar, edhe për shkak se në qoftë se konsumohet njëherë kjo trup, kur kemi të bëjmë me masa sigurimi, qoftë civile apo sigurimin e padisë në çështjet civile apo masat e sigurimit në çështjet penale, mbetet në pas e pamundur dhe kërkohet që I komandohet një gjyqtar tjetër. Unë kam rezerva në lidhje me mënyrën e plotësimit me këto trupa gjykuese, të cilët janë gjyqtarë të komanduar nga gjykata dhe shkallëve të parë, pra tretheve gjyqësore, edhe prokurorët cilët ushtrojnë aktualisht detyrën e prokurorit në gjykatën e apelit, janë prokurorë cilët janë të komanduar nga prokuroria pranë gjykatës shkallës parë Korçë, çka në mendimin tim sjell një shkelje të drejtës edhe të parashikimeve ligjore për sa I përket shkallëve të gjykimit.